Nga e djatha del Mataj. Ali Vota, kalimi mirë për para, Ali Vota e ka endje topin. I vjen ky arkim në drejtim të Bravo, bravo! Kudra! Është e pikin e në burë. Mataj del në të djathtë. E kam lënë vesh për dedin, atje letë, qësa letë atje. Bravo, Maran, bravo! Mund të dalë tani i Vllaznia. Përpiqet Ali Voda, disi më aktiv në këtë pjesë të dytë, është rrëzuar, ka faull. Iku më lartë! Et mërfush, mërfush! Shumë mirë! Ali Voda. Përsëri shumë i tërhequr nga porta. Tani Papaj. Ajo,
Чего я? Чего я не делаю?